të vetën ndryshim, nëse duket ka hedhur Pelizier sot nga minuta e parë. Kujtojmë që luan me Richardson në fillim dhe jo me Dupri. Ndërkohë gjithashtu Ogden, Strawberry, pra Pelizier siç thash, Richardson dhe Gorea. Këto janë dy formacionet e parë për të dy skuadrat. Pra sot e nis nga Stoli Dupri. Besoj Milatović ka menduar që me qënë se Dupri në të dy finalet ka patur pak probleme fallat dhe është ngarkuar shpejt dhe ka menduar që të aktivizojmë më vonë. Ja dhe për tjimi parë, nuk ka shënuar Blagojevic, në sërën gollë ka shënuar e ka dhe një gjuaj dhe lirë. E ka dhe një gjuaj dhe lirë, pra 2-0, qëtu nis. Ky takim me Gogën avantaj që në sëmën e parë do tjetë një takimi vështirë, një takim tani për të dy trajnerë që kanë mësuar shumë nga kundërshtari për rotacionin, për skemat. Pra, nëse da gollë e qonë në 3-0 e ka marë në Strawberry. Strawberry cili për balë Strazini dhe për tonë jasë të gjuën dhe ka pa ka falë nga Strazini. Strazmiri goli me 5 personale në finalet dhita ashtu se dhe Djokovic nga skuadra Gorës edhe skuadra Teutës pati probleme faullat. Kujtojmë në Dukri që ndroj për shumë minuta me 4, Gorea me 4. Shumë dhe rrëdhe gjuaj dhe në dytë. 3-1 pra Uve Goga. Ja dhe e gjuhet e dy, 3-2. Gjënda në Griffin. Begojevic. Si pësën të kë Strazimir kërkon në sërë gollë në dyposh, që në brohet nga Richardson. Në do këtë dhe një ljarë të kë Strazimiri. Sërë gollë kërkon në atësirë në ditë ka bërë një dublim që jep mundësit Begojevic të gjuhet. Sa të kërë, Uve Goga 6-2. Ogën e ka Strawberry. Strawberry që bëgjen në Pelizier. Ndërkohë që është në gjuar Ogden atë bosh. Shohet Pelizier cilë të përton. Ja dhe gjuar e rinë sakë të gjuar. Rani zonë një që Pelizier. 6-4, 5-2 në do në vend e Goga. Marda në Bjagojevic. Shohet në tonë të kërës një edhe një të Griffin. Ndërkohë që është kërës e si abe koridori. Qëpar ka bimin mbrojtja? Qëpar ka bimin mbrojtja? Arrimi që të shënoj Griffin 8-4. Javën e Gorea. Ogden. Pelizier. Ndërgohet të tomi poshtë. Në Richardson. Sak. Sak e të uta përmban shumë mirë hapin. Dhe Rikin. Përmban shumë mirë hapin. Sëpse. Në shënon. Përveç atë shënë të partë gjitha kësure dhe tjera. Javën e Blagojevic. Edhe e tomi të Gjokovic. Pas blokut. Kudo të kohë, Blagojevic, jatë një Strasimiri, ka rrë shpejt e Griffin, i cili gjua për 3, nuk ka shkuar. Shtërë ka parë diçka, aty në dojnë të top. Duke të Strawberry që ka shkyrë një nga kundërshtarët. Dhe është edhe një nga vija fundore, i takon në Gogës. Nga vijansore, ja të shkëm e të njërë falin, po, kjo është shtyra, e shohën kamera, njërë perfekte dhe ka inkodruar, që përse është shumë e rëndësishme për ata që në ndjekin, për të eqër gjithë dyshimet. Ja të një Richardson, ka matë të nga bërë, zdo në tani, Strawberry. Kërën tani, të Gorea, e dhjerë të kë Richardson. Richardson, i si në momentin, në dëpërton, dhe se gjithë, sa të të në martën, Blagojevic. Vetë një Griffin. Shohim Griffin luaj e thjesht me një blok ljarë. Thjesht ndrohet mbrojtje. Griffin do të taluaj një me një tani. Për balë Goreas. Ndërkohë që shkohën të Strazimiri. Nuk ka rinqinoj, Gorea. Petë, Richardson. Një Strawberry. Shohim Strawberry. Kalon në dhejnë ljarë të tyre Gorea që gjuën për të tre, merë avantajin të uta, merë avantajin, 8,
me 11 të uta, pra në avantaj duke logaritur faktin që pak më parë ishte në minus 4, tani është në plus 3, pra një parcial 7-0 nga skuadra e Teutës. Ja të poshtë e kësion e goli. E nuk ka zgjedhur gjyqtar, me shpi, Kloveri, Perizier, Perizier, ja të vërtimi sot, 5 personal, 13-8, 13-8, kërta e Teutës do të këtë rëgjuar i bimë. Tani, parciali është 9-0 nga skuadra e Teutës. Ka nevojë ndoshta të bëjë një ndryshim, ulet Griffin dhe Saragota dhe në lojë është Lilaj dhe Basi. Kjo janë dy ndryshim tani pas 3 minuta e gjysëm. Kjo është gjurë dhe në tjërë të Pelizier. Harin Shinoj, Harin Shinoj. Dhe jemi në 14-8, pra një parcial 10-0 nga skuadra e Teutës. Martini, Djokovic. Sot në rritë Ljagojevic që gjuan për tre, nuk e shua me shpesinë dhe njerë Ogden. Kërën Ogden për babë Basit, Ljagu edhe njerë Gorea, kërkon mërë diçka në qëndë, por gjenë Pelizien. Basit për të kërën, dhe për tonë, shukja një që, po shabu, po shi në shumë, dhe po pëshim, pa dhe pëshim goga, sepse është një parcial të një që nuk mund shkoj, ka që letëshëm, 12-0. 12-0 u heq. Tabel, por në te për ka rikujtuar diçka le temi nga skemat, nuk është se ka ndryshuar diçka të caktuar, përse përse taktikës apo skemës, thjesht i ka rritur në stojnë për të fondur, për të zgjuar pak nga këj moment jemi, pra rezultati 16-8 dhe i Teuta dhe rriesht Teuta ka shkuar 12 pik goga asnjë. Dhe Basi tenton për tre, nuk ka shkuar, dhe ko Ljagojevi sakt, disa minut pas 2-3 minuta të besoj dhe kështu diferenca në 6 pikë të ura u rejsh. Shkëndaj, këri zje. Këndaj, këri zje. O, në përru në mërgjë të tokë. Gorea dhe në blokë. Këri zje e cili endja ka tokën 10 sekonda po kalojnë. 5 sekonda. Në kohë që në kund, ja, gjithar ka pas diçka, tobi ka dalë jash, kërkojnë dhe vijim. Kërkojmë devim nga kau i të ujës, por qëtar ka dhenë topën për gogën, që që shohën të rejtë, shumë të rejtë, ka Basi, Basi le për Djokovic, Djokovic pas gogën, pasën me njërë të Ljagojevic, ndërkohë Ljaku vjen në gjuhet e ti, nuk ka shkuar pak në parë shtënjë të rëpikës, aty në të abetë fiturës, në tarë të ujës me Ozen, ti në gjithomër para, pasën me njërë të këtë zjerë, Ogden e tërë vjetë Stroberi, si të tenton për tre gjuën, nuk ka shkuar. Në të shkuar Basi. Ja, dhe në fund, nuk shkuar në sajnë. Ja, të gjithë në vjetë, u rodej, 4 minuta në vjetë. Gorea dhe Stroberi. Gorea që një për Perizier. Perizier, të një polion një më një, dhe sa të rikë që të parë gjuën. Shkondërë, Basi, ja të falu, falu, duket, mos nga bëllë nga Gorea, ja të shikëm gjyqtarin. Në shërbitë të rëgjën për Richardson, ja da konfirmën në rapor, Richardson e ka falën e dytë, dhe Miljatovic e ndronë. E ndronë, duke aktivizuar të një dukri, ullet të Richardson, pra vion me një qëndë. Pasi në pjesën më të madhe të minutave dhe në finalen e dytë ka luajtur me të dy bashkë, me të dy qendra dhe Dukri. Edhe Richardson. Ndërkohë javë është duajtja e sakë të Basit.
Robert. Dupri. Dupri 3. Foarte Corea. Deci, vreau să vină pe Ogden. Pune pachetă, Juan. Acum de vestire, nu vreau să vină din vie pe una fa mai plus test. Sobre ca Djokovic, zi tipo de Portoni, asacă de viață, Radice. Nu vreau să vină prendi, e plus gasto, Uva. 3 minuta e kjo periode e parë, nisi pa avantazhin e Gogës, u përmbys gjithçka. Bëi kënd ndrim të urës, sa duket Biranović, bën çadë të gol, kopja aty në qendër, kam dhe një gol, ka bën ja. Takon të urës me 12 sekonda. Nxjerr ja tek Biranović, sa të duket ngruar Strawberry. Biranović, pasu me një të Gorea, që gjuën për 3. Sa, sa, të uda, të uda, të uda, dhe jenë plus nëndë. Në partën i Basi. Shohen Griffin, Djokovic. Ljarë gjerë dhe njerë Gidaj për blok, në rrë ka marrë topin dhe fao. Shikojmë është në mbroj tje. Në që gëmë vendim, po, gjithari thotë në një 4, Gorea ka shkërtuar fao. Shkëmë dhe një momentin, ja ku është pjesa e debërtimin dhe këtu për plasja në këtë episod edhe fallin e sunë mendoj që mund të ishte sepse Gorea duket i vendosur në pozë edhe në sunë mund të ishte me gjatë 14 sekonda nga ky sumi Gogës të mreka Djokovic që të gjuan për dy sak, sak e ka dhe një fall e ka dhe një gjërë mirë dhe David Bergadi gjona e për ty në vloj Gorea ka dy personale do të ndrohet Gjonaj në lojë, ka bërë një pareqitje mjaft mirë Gjonaj në finalen e dytë për sa i përket mbrojtjes tabelës në periudhën e katërt, luajtë vërtet mirë dhe sot aktivizon më shpejt. Ja, duhet e gjopën në shkartë, njëve i gashën vjetë. Evinger, Dukri. Basi, le hak të ja dhe ka humbur, Shoulder, të mësumi, Griffin, Basi, Basi futet, Jagu shkon, sak me ta vej, rani dhe, me pushim të uta, me pushim të uta, Miljatovic ka diqka me gjyshtarin, në këtë dinë se mund të digjojnë, skemën me gjithë dhe 22 me 18 pra nga një plus 9 që kishtë të uke tani është në plus 4 që e Perizier Perizier që ka të gjua në që ka sposhin njësët për shpecit Djagojevic Djagojevic është e mban gjatë po për ka apur 2 vetë rrët vetës e do bukë pasi një fin Djokovic kërkon apsirën e ti gjua për 2 nuk ka shkruar një rarë vishë të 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 Karovic, kapsi në duhet, jaku gjua vetë, nuk ka shkrua, të më të bejnë, ati, orë dhe sakë, 24, 8 në duhet. Në kuj gjashtë, në kuj njëmër 27 sekonda, nga të edhe fa, të më të dalë jashtë, në hyrja Edi Ranovic, kërë të tregojët të ndoshta, i gjallë, në të në ngojnë, në përsinën e ti, apo dhe në misjen e ti në subit, Strober në ndoshta këtë pati problem që nuk i dha shumë impuls skuadrës dhe përse ndroj shumë shpet Miljatovic dhe do Djokovic nga të njerë të Griffin njërë të rritë të Djagojevic kërkon që të afrohet Ilja e dhe t'i bëjt blok dhe rësa duajnë bashkë, jam e të majtën dhe sak, elegant Djagojevic arin që noj e që njëtarë që duan fjesht dhe ka nëvoj vetëm për pak atësirë dhe për një blok njërë dhe në tej gjithka zirë dhe për të këtë dhe për të 24-20 ka umër topi Miljanović, ku në subit Basi, topi tek Djokovic, si shkon vetë, Basi për tek Basi, realizohen 3, Basi, në shua kohë dhe dyptik 24-22, e
një takim interesant, një takim që po luhet shpejt. Edhe që do të ndryshon, do të ka ndeshën të tjera. Se të tani është finale e tre, kuadra. Duajnë, duke patur një ide për kundërshtarin, luajnë shpejt, e dim që duhet luajnë shpejt që të mundin mbrojtjet e kundërshtarit, pra të mos vendosin, mos kenë kohë të vendosin, që luajnë shpejt. Këtë gjë nuk e bën në finalin e parë, deri diku asë të dytën. Por e dyta më ndryshe, shumë ndryshe se para dhe sot po luhet shumë lirshëm, shumë shpejt. Ja gjuajte, gjyqtari sot ka hapa. Nëse në dy finalet e para të dyja skuadra ishin shumë kujdesshme që të mos guxonin më tepër, mos gabonin, sot është më ndryshe dhe pagën për syrin tonë, thjesht për të shijuar një ndeshje të bukur është shumë interesante, duhet shpejt. Kjo më ka Griffin. Griffin, në cili të vërton, ja dhe jenë gjuajt e basit, nuk ka shkuar, të më të vetë nga Dupri, stona e përpara, të kujtë pasin për të gomten, ja ku të vërton aji. Dhe nuk e dim nëse ka marrë në një dëmtim si e i në kup, e kujtëm në finalen e kupës ku pati një të qarë, shkoni të vërtim. Shkoni për pjasjen me shpatu dhe në kundërshtarit për në fytyrë dhe të kemim anë shkokës basi që me shumë fair play pyet nëse është dëmtuar, që të gjithë nuk ka probleme, kjo duket. Ja Ogden, Toyota nuk ka fall. E kujtëm në finale e kupës që pati një të qarë, e poshë vetës, në hemoragji që nuk i pushon të gjithë gjithë takimit, dhe bërë një ndeshje fantastike, Ogden. Në atë ndeshje 23 pik, ishte dhe temi pareqitja e tij e parë në një ndeshje të fort me fanelën e të utës. Tani ka mundësi të barazoj. Në kronometër ka vetëm 6 sekonda nga perioda e parë. Ka mundësi të barazoj. Të parën e ka shkruar 24-23 të Uta Udhëheq. 25-22 e korrigjoi, miq e korrigjoi. 25-22 për të Uta Udhëheq. Ja shkruan vetë dytën. 26-22 edhe njërë korrigjoi pjesë të pikëve në avantazh të Uta me plus 4. Topin e ka Basi. Menjëherë tani gjuajtja nuk ka shkuar. Sarasimir ka përfunduar periudhën e parë 10 minutë fitare për Udhëheq të Uta 26-22. Udhëheq me plus 4, një avantazh le të themi më i thellë i Gogës në gjatë ndeshjes. Arriti deri në 4 pikë. Kjo stolin e Gogës. Serisë Griffin e dore. Më po që të Uta pak më të përshuar për sajmë këtë ndërime, të tërë ka Perizje. Ja dhe Uta të tiri, një dhe po të bajë jashtë. Jashtë të tiri. Kërën me gjitharë kërën të qka 8 kronometrë dhe kse kërën dhe. Shtatë të dëfëtonë është Sulli, të tërë të tiri. Të tërë ka Miranovic. Kërën Miranovic. Jaku gjuan për tre, nuk ka shku nguar, të në betë Gjone, në farë mire me tenis dje, Jaku është Dupri. Dupri ka dy vetë, daj dhe pasot e këmiranovi, që gjuan për tre, nuk ka shku nguar. Të marë të një basi. Shohen basi, që një salet kalon. Në pason për të krypin, a i nga vjo fundore. Jaku e kërë njërë dhe Kljagojevic. Sekondat kalojnë. Dhe sekonda nga Gjusul, Kljagojevic me Dukrin. Jaku e të rejt pak që gjuaj dhe nuk ka shkuar. Ka të shkuar, ka të rejtë kipët dhe përtoj me Dukrin, a jenë dhe shumë njërë dhe bëkot. Dhe Felizje, dhe këtë Dukri, që të bë një finde. Ja dhe vërtimi, në peshon, në gjerë, 28-22. Në një njërë, Griffin. Dhe lënë tani të këbasti, plus 6 të Uta. Jam basi që japet koridori dhe në fund vetë djaftën të shumire. Pikët e parë të kësa periode për Gogën 28-24 plus 4. Katani Miranovic.
Kuqe në rëtjarë, e kalion nga Kari Djarë, Lukri së postoj poshtë, Gjona e kalion të Ogden, nuk e shenë ndoshtë që Lukri së vendosë në një poshtë, në gjatë të Perizier. Perizier, duble vizja, në fund, Gjuan, në vetë rekord, nuk e rrë shënoj, ka matë në dabejt tani Griffin, dhe në citon për para Lillaj. Shonë, Griffin. Griffin i cili në fund, oh, shytja, Frank Lillaj. Shumë e bukur që atë pas si Griffin. Ka arritur qenojve plus 2 tani të uta. 28-26. Në acion vërtet në dërtuar bukur dhe Lidaj që rahe pasen në shatë të kila shqytje. Jakov Smiranovic provon të bërtoj. Në kavit gjatë, nuk arrim qenojve, duke e të poshtë pau. Edhe kokës të gjithar. Lëtar dhe gokës kërkojnë që koshit të mosjeti vleshën. Shqiptarët thotë që Lillaj ka bërë një kapje nga Duart. Ja, shikojmë koshin, shikojmë zhytjen e Lillajt. Shumë e bukur, por në kraun tjetër diskutohet lidhur me koshin, nëse duhet jetë apo jo, dhe trajneri i Gogës Vujeçi po proteston tek gjyqtari, i cili po mundohet ja ta shikojmë përsëritur se si ka ndodhur. Është në fakt një kapje për parë sa të gjuhën, që që kanë përshqyvin, kanë përshqyvin ndoshta kanë të drejt nga krevi Gogës që kërkoj sepse kapja e Lillajt është për parë sa të gjuhën dhe Dukri. Si dhe që koshi është i vleshën dhe gjuhet e lirë pra e sa, 31 me 26 të uda u heq. Ja, kërë është Griffin, atë jenë Bjagojevic, shumë Bjagojevic, Basi, topit e Griffin, edhe një aty të Lillaj, i cili është poshtë, po nuk ka shumë apsirë, me gjithë të përpishet dhe faul. Dhe faul, kërkojnë hapa nga soli i të utës, kërkojnë hapa. Ja të shkëmë edhe një momentin, këtu është që farë ka ndodhur. Kjo është pjesa, nuk i shkëmë pjotësish këmët e... Kjo është që... Nuk nga lejon të kuptojmë nëse ishin hapa, po jo, me gjitha. Të parë një ka shkuar Lillaj 31-26. Shkojmë të dytën. Të dytën e ka shkuar 31-27. Shkojmë të ndrimin. Ndrohet Lillaj. Ndrohet tani është Lewis. Ndrohet për e parë që nga finalja e parë. Lewis, e kujtojmë në atë dëmtimin jo të zakonë që patë në finalin e parë, në goditi që a i mori pas koka, apo pas veshë dhe humbi ndinjet në fushë që në pjesën e parë të ndeshës. Nuk duhet në finalin e dytë, ndërkohë që tani po aktivizohet. Ja të qikëm, Strawberry, në kohë të poshë, e ka marë Richardson, nuk arim që nërë. Ka qenë shumë prangë poshë, pak e që diqme. Ljagojevic, Griffin, tërë të Gjokovic, që cili gjuën për tre. Nuk ka shkuar, të kërë ka marrë Ogden. Ogden me 4 pikë diferenca. Ogden, po, Pauli Basit, nuk ishte nevoj, Basit për të ndërhyrje. Të këtani nga dhja nësore, në 18 sekonda për shumin e Teutës. Ka marrë Miranović. Jakov Strober pas blokut. Miranović me dukrin ljarë. 10 sekonda është gjithu. Dhe ja, dukri këtë e gjuat. Sak. Gjithari kërkon Bebevicit që të ngrije të mos simuloj. 33-27. Në plus 6 në të moment është Teuta. Gjadi e Basi. Gjadi e Gjakovic. Kërkoj që në fund e kalon dhe njerë dhe Gjokovic në më pasë e Griffin. Griffin duhet të ndrëlloj, po, nuk ka ko, o, shpar kallë. Duhet të gjithëm për sëritur, por, ja, me së duhet ka një mbajtë nga Miranović. Miranović duhet kishtë kuptuar që kishtë vetëm një sekundë dhe Griffin do të bëndë një gjojtë të dëshpëruar, që që nëzitua shumë, nëzitua për fallin që shkaktoj. Ka okej, okay, mëse duket me sekon. Një pjesë në
zonën. Shumë pak nervozizëm mes lojtarëve. Edhe në finalen e dytë në fund, pati një shkëmbim fjalësh e themi, por jo më shumë, se ka i shkëm fjalë mes të dyja palëve. Shikojnë dhe. Të këne ka Lewis, Jakobs Griffin, Griffin i cili ndalon dhe gjuan për tre. Nuk ka shtua, të këna bejtë. Dhe prej ka fundë nëse duke të shkë Ogden, i takon Gogës, 14 sekonda nga Kysyllë. Dhe në pas Blomqeve, Del Djagojevic, a ka marrë topin. Ka dhe jashtë, po, në takon të rrës. Në takon të rrës. Gjashtë të rrës. Marrë në strobe organizimi. Strobe në cili po këtonë në skem, që po vënohet pak që Ogden në kalojnë sekundër. Ka dhe Richardson, pa falç me kjo dy rrije që unë për topin kështu. Ndërko Basi, top të Gjokovic, ziri gjuën për tre, nuk ka shkruar, top të abel. Zito me shpeci Ogden. Ogden në njëtë Miranovic, në njëtë Dukri, kërë shpetër ati topin nga duën, edhe Paul, Paul Dukri. E, shumë e që diqë me kjo, tre rrije për të udën. Tre rrije që një rëshket topi nga duart, nëzitim do është, nërkoj që do t'ullet Djokovic dhe në lojë do t'jetë Thano. Njerë, shikoni se si ka rëshkitur dhe më pas kërkon të marrë topi, t'je shkon dhe për pjasit me Djokovic. Njëgos ishtë dhe me Thano dhe me Blagojevic, edhe me Lewis. Jago Griffin. Ndërko, një top që ka unë për Griffin, të në nërësimi të utës, Strawberry. Ogden, veç shkon, një dëvërtimi me të majtë, sa në pyrshëm shkon Ogden, e shënon të tre hapsh, me i punë nështun që i duen vetëm 2-3 sekonda për të përshkruar qitë kush nga një cepë për tjetërin, dhe një Ogden i paljodu që vrapon e vrapon, dhe shkon i pari një punë nështun, e qonë të një. Ogden, të prej kërkonte dhe në dy qëndërët prej që i kërkonin më tepër nëse duke të sjarim atë poshtë. Janë sepse shpesh Amerikanët të rosë që kanë ardhë të ty dhe i kanë akuzuar që janë të vështirë për të menagjuar, të vështirë në komunikim, por kam vështirën dy Amerikanët e të udës janë shumë të prirur për të dëgjuar të njerët dhe do të përgjigjer më të mirën nga çdo pushim. Shohim ndërkohë Lewis. Nuk ka rritur shumë oj. Po tani tek Strober, se na gjallë po vetë gjatë për një lojë e shkruar që në 3 minutat e para të ndeshjes. Tani jemi në mes të periudhës së dytë. Strober do ja një faul që i takon Ogulic. Miljatovic Miljatovic kërkon tek gjyqtari për një kapje nga duart përpara episodit, për cilin u vërshëllue. Ndërkohë që ka ndrime, në lojë është edhe Strasbourg, kujtojmë. Shikojmë tani sulmin e Gogës. Ka Basi. Strasbourg. Pas Gogut. Strasbourg për tek Djagojevic. Jakov provon njërë të depërtojnë, nërkoj që të rriqet pas e gjuën 3 pikësha ditë, zakonëshën, Djagojevic shënon, dërdanin me 3 pikësha, Djagojevic është 2 nga 3, ka umë vetëm një, por, shikojmë, ka një goditje në shëqerime sipër, thëmë gjyqtari, ka një faul në shëqerime sipër, shikojmë dhe jenë momentin, tu është, shojmë, dhe topi që ka dalë jashtë sa për shtë rivën në lojë, kështu që i takon njerë Teutës. Dhe si dhe qoftë falë pak barra ishte i Strasbourg. Dhe do Jakobs Ogden që gjuan dhe nuk ka shkinuar. Ka vetëm falë, ka vetëm kërë gjuan dhe gjuan. Ka vetëm që Strasbourg ka të që shkakoj pak më parë falën e ti të dytë.
Në kohë që në këtë momente shartoj faul Thano, e ka të parit. Thano do të ndrohet dhe Djokovic do të jetë në loj. Ndrime shumë nga të dyja krahët. Luajtë çdo tre ditë, kanë luajtur edhe në gjysmën finale, ngarkesa fizike ka qenë shumë e madhe. Pa llogaritur faktin që kanë luajtur një kampionat me një kalendar të thjeshtë, gjithë një ekip kupa dhe gjithë shtatë tjetër. Natyrisht që kanë nevojë për ndrime. Të në fakt, gjëja që ka bërë edhe në ndeshjen e dytë, ka bërë ndrime çdo 2 apo çdo 3 minuta dhe mbajti skuadrën të freskët. Ndryshe nga finale e parë që kanë bërë aty pak gojë dhe të një pak po forcinë e ti në Forza, ku mbajti për shumë minuta një grup lojtarësh. Këpër ka Basi, ka për Djagojevic që ka faul dhe duhet të jetë i Goreas. Është i treti për të. Jemi në 4 minuta ka fundi i kësaj periudhe dhe të dy skuadrat tani janë në bonus. Që do të ketë gjuhet e lira për Blagojevic. Ta në këtë periudhë të dytë nuk është shënuar shumë, në shumë është shënuar në të parën, në cila përfundoi 26-22. Do thotë që Uta ka shënuar 11 pikë gjatë këtyre 6 minutave, Boga vetëm 8. Arrit në një rëshqitëshëm parketi i letarët në një që rëzohë në uniformet të tyre janë të dërsitur të një jemi në qershor. E je po kejnë gjyqtari dhe po që Griffin në lojë, Strasbourg në ndrohet. Shumë mirë të parë, nuk e ka shumë Blagojevic. Në në kodhe dytar, këmë që Buka i ka marrë të dy pushimet eksa, pjesën parë, në dërsa të uga e ka dhe një për ta marrë. Stroberi, 37-31, 6 pikë dhe ishte uta. Stroberi dhe njërë të Gorea. Nuk e mërë të topin Perizier, mbron mirë. Ndëko, ja gjuhet e për tre Gorea, nuk e shkuo. E, mbron mirë Griffin Perizierin, nuk mori të topin. Shëndër, Blagojevic, ja ku të mërtonaj. Boko pasi, Boko pasi, Blagojevic, ka shkuo në sëra golli. Por, ka dhe një pas me s'dy vetëve, Blagojevic. Pas kush, nuk e mendo dhe 4 pikë diferenca. Katëni, Perizier, katëni, Ogden, Ovden i cili pason një njërë dhe Richardson që kapë dubin dhe pason kaudit e Stroberi. Stroberi i cili në fund pason të poshtë Gorea një ka shkuar të tabel nga Blagojevic. Blagojevic ja ku e këthejnë të kështë nga goli i cili nuk nëzitohet dhe këthejnë dhe njërë dhe Basi. Basi i cili në fund tenton për tre. Një prediksion i ka munguar Gogës sot. Dhe ja ku mërë të ura pushim të rritë të fundit të kësaj pjesë të parë. Ato që kishtë lënë pa marë. Në Forza, të uta tani ka një avantazh prej 1.37-36. Le të dëgjojmë Stolin. Ku i thot pra që duhet mbrojë sepse po merr kosh, po merr trafik. Edhe përse përket mbrojtjes, ai thot të jemi agresiv, shtyni lojtarin thot i poshtë. Po ja dhe pas. Përfundon jashtë në të ut që kishte avantazhin. Dhe në 8, 9, 7, 6, por ja ku jemi tani në 1 pikë diferencë. Ne po kemi një ndrim. Korea dhe Tullet dukri në lojë. Në quaj për e parë në të ndeshim me të dy qëndrat nga Teuta dhe me Dukri dhe me Richardson. Shonë dhe një basi. Në kërë Blagojevic.
Shon Blagojevic, bloku lart, tenton vetë tre pikë. Kjo është herë e parë që Boga rikthehet në avantazh. 39-37 në plus 2. Plus 2 Boga. Pas trafikut të Blagojevic, 3 pikë i tretë ditë. Rekord Barazon. Barazon Stroboj 39-39. Tani ndoshta loja u ndez e vërtetë. Deri tani Boga ishte në ndjekje, po mundej dot që as Barazonte. Sot Blagojevic, ja të vërtetë. Ja të di saktë në një shënon. Ka kaluar në kuotën e 9 pikëve vetaj personalisht. Duhet jetë besoj një gabim, se duhet jetë një rrjet. Se ka 3-3 pikëshat. Dhe da konfirmën në pas. Gjani me Strober. Strober. Dhe për tonaj, me të majtën gjuat. Pajt me dikër, a di posh, Sean Richardson. Dhe poshë, duhet jetë i regull. Duhet jetë i regull. Se të topi ka plegur poshën. Dhe ka jadhë një, në fakt shojmë që në rastin e dytë ka pregu poshin, tek gjuhet e Richardson këtu nuk e ka pregu. Nuk, por, në të dytën e ka pregu. Gjuhet e një me shikojmë, por jadhë shikojmë vendimi gjyqtarit, pra kemi në këto momente shikojmë vendimin nëse poshë është i vlefshëm, sepse në tabelë po, në tabelë e shohim tani është 41-42 barabart. Do të ketë një gjuhë të lirë, ja të shikojmë gjyqtarët të konsultuar me njëri tjetrin. Një gjuhë të lirë, poshë është i vlefshëm. Kujtojm që Dukri gjuajtje dhe nuk e preku poshtin, por e preku me gjuajtjen e parë të Richardson, me të gjithën jo. Pra sërish parketi. Pra, si të qofë, dhe në këto momente të Uta shkon me 22-21. Pra të Uta udheq me një pikë. Griffin, Basi, Maria Griffin, në shkondar i tek Griffin, Basi, Tota duke zonë, Djokovic, Griffin për tre gjuat, nuk është një, top tabel e kanë zirë jash, vetë Djokovic, është një të kanë të utës, një sekund e 70-at. Shali, një më 7 sekunda, ka është mbërë nga perioda e dytë, plus një të uta, Stroberi, një të kështupri, nësi po pretë Stroberin në jeba të tobit, po në shkon të Richardson, gjithmonë është dukimi aty poshtë, Richardson do qojnë kaunti dhe Perizier, ka të këtë përbal, ja ku gjuan në vëshisi, dhe nuk është një. 38 sekunda nga fundi i kësaj periode. Djokovic, e lërë edhe njërë të Blagojevic, i kërkojnë në sëra gollit që ta falë për një blok, Blagojevic, cili të përton pasi poshtë, e kararuar Djokovicin. E ka arruar mbrojtja. Vaj shumë atë të quar gogën e 1+23-22. 18 sekonda gjithse nga kjo periode dytë. Shohem Stroberi cili nuk nëzitohet, të vëmë të dytë të gjithë të sekonda. Shohem Stroberi. Ndalon pasë për të këtë Dukri. 3 sekonda, Dukri. Në këtë rëbërë ka umbër topin. Në shpeci. Ja nga mesi fushës, por ka përfunduar, ka përfunduar. Ka përfunduar pjesa e parë pra koshin. Nuk është e rregullt kështu mbyllet, ka dhe një pretendim Vujačić në episodin e Blagojevićit për një pengim aty kur zotroj topin dhe kur po nisej në kundërshtim për ato 3 sekonda që mbeteshin ka një. Dhe më tej, si për qoftë Uta nuk është balancua, arriti që të gjente kosha dhe të mbante në ekilibër. Këtu 23-22, vetëm një pikë avantazh për Gogën, nisë kjo pjesë e dytë, të prekap Blagojevic. Ka nisur pra me këtë formacion Goga, kujtoj me
me Djokovic, Vasi, Blagojevic, Kucinagoglu dhe Griffin. Ndërkohë që Teuta, kujtojmë që e ka nisur me Ogden me Stroberi, me të dy qendrat Richardson dhe Dukri dhe gjithashtu të Perizia. Këto janë dy formacionet e para që nisin tani pjesën e dytë për secilën skuadër. Shohim, topin e ka Stroberi. Jaku në fund e kërë dhe jetë të Ogden. Ogden, si nuk ka shumë apësimi, dhe e bërtimi, hapa, hapa. Hapa nuk ka qenë shumë qarë, Ogden, se si... Në da kryen dhe atë lojnjë me një, apo atë depërtim dhe jetë në fërëzët në trupin e mbrojtësit. Në marrë Dani Griffin. Pra finalja 3, gjithë shkaj barabartë të sëri, një me një. Njerë Djokovic, Blagojevic, Blagojevic, në cilë e ka përbal, Dukri dhe Jaku, të rikja dhe juon për 3 sa trafikë të kare, për Djokovic ka marrë kolin atë. Nisi Gribin. Djagojevic. Djagojevic të këtëm ka rritë në kuotën e 19 pikëve. Adi njerë dhe Gribin. Në po që përdal jashtë për një vend në një e një e Strovet dhe i takon adi njerë Gjogës por me 9 sekonda për nga Basi. Basi një dhe për tohën, pasi një dhe Gjogës nuk ishte një ndo shta 4 sekonda ja gjuajte, nuk ka shkruar të poshtë, se në goli, dhe fal, dhe fal, dhe të këtë, dy gjëre të gjëra. Ka një pasim që erdi Djokovicit, por shumë i ullet, ka ju të dyrua të dhe për tonë, tu, se në goli, jave një, jave ullja e dorës nga ana e Richardson, ty ishte falë. Në goli, në 3 pikë dhe të një, nuk kanë shumuar shumë për një përse është të darë shumë të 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 gjagojë në të të një të gjagojë me nëndë dhe të të në 10 të të basi të në gjurë të rëvetën në dhe shifra të gjogë të pjesë në 3, 4, 7, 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 nuk ka shkuar, top tabel, Richardson, aty poshtë, me forcë, dhe gjyqtari ka bërë një fallë nga Blagojevic, një të shtyrë, dhe pak nervozizëm, dhe pak nervozizëm, nervozizëm që nuk mungon tani, regullisht në gjitha këto finale, sepse është lojë shumë fizike, është lojë gjitha e qëndrave, shikoni mes dy qendrave, Richardson dhe Usain Bolt, aty është me sa duket nervozizëm për fallin. Shëndër, do të kemi dy ndrime ndoshta tek Teuta, vet nga Gorea. Do të shikojmë ndrimet. Nëse do të kryej po, Ogden do të dalë. Gjithashtu edhe Richardson, edhe Richardson dhe Gjone në dorë. Pra dy, dy zërëncime për të utin të një në fillim e kësa periode pas vetëm 2 minuta. Top tani dhe kërë. Dukri dhe dhe pas Strober, që gjuën për dy, sak, sak, edhe dhe hëmbër e këllitën e këllitën e këllitën e këllitën e këllitën e sot ndoshta jo në pjesë të zakonit me Strober, të kemi në finale e parë shumë 20 pikë. Finale e parë të vjetër. Sot deri tani është me 6 pikë. Me plus 4 goga 44. Basi. Basi me 6. Nuk shiro. Dario Jonaj. Kalon me Strober. E pa, fal me Djokovic. Ndërri është Perizier që do të njësë nga vijansori, në 90 sekonda këtë fujnë, e ka marrë Stroberi që
po e luan me njëri Djagojevićin dhe në fund gjuan për 2 sa. Ata shkojnë vjen sikur është për 2 apo 3. Është pozitiv për Perun, sepse ai ka sjell koça apo sjell dhe pas tjetër si sulmë të fundit duke ulur në dytë. 40-46 është shkolla. Basi. Basi i sigurt kon aksion për depërtuar me të djathtën. Tashi. Është Robert. Në Stroberi do të kuaj edhe njëherë një me një por shëndruar mbrojtja dhe Ali kuaj mbron Basi. Ndërko, Jako dalo dhe njëherë nuk shënon kësa ere. Tomi në vete, ka marrë Griffin. Nëzidon për parë. Griffin i cili ka Pelizierin për balë. Ndërko, në fund pasur dhe Basi dhe një Griffin. Një me atyta kështë në goli. Kështë në goli, cili pas të indas për e gjua, sa, sa, kështë në goli. Një në kështë ka i sot. Pelizierin për 26, goga në plus 6. Kadër, Perizier. Shohën Perizieri, cili të përtonë dhe gati shpejt dhe ka faul. Këtë bëgjohë vira. Se në gollë e ka faul në ditë të dytë. Shohën gjyë vira të Perizier. Cili në dhe rajë në vëshë një pikë të të normalë. Dhe në 8 pikë sot. Por ka shumë kohë para. Tabele pikëve në fundin e dyra krahut. Javë dhe dhe parë, sakt, ka shënuar. Dhe do ka shënuar edhe ditën. 2 nga 2. Javë diferenca është më vetëm 4 pikë. Janë drejtë fundit të çfarë gjë vjen. Kamera ka Griffin. Ilaj. Ka shënuar. Sa të futur. Pesku. Jajbë një. Strover. Të vedek Pelizier. Pelizier. Preta një blokën. Kalion nga Karol Majnë. Dalion dhe gjuën për tre. Nuk ka shkuar. Fort. Dukri. Ka shkuar. Ka dalë jashtë. Ka dalë jashtë. Ka dalë jashtë. Kërkon faul Milatovic, trajneri i Udhës. Por në momentin e fundit, pavarësisht gjithë lutjes që bëri Dukri, nuk ka rishikuar topin e duar. Pas Griffin. Mario Djokovic. Sa Djokovic. Djokovic arrin fotin e 10 pikë me vetë personalisht. 57-28 Goga në avantazh pra me 9 pikë. Strober, ja të përtimi, nuk ka shkua. Ndërko, Perizier, pasi poshtë, Gorea. Ka faul, shqipojnë në cilë nga të gjyja, në bidë të arë, gjybin nga në gjithë të dorë, në gjithë të gjyja dhe gjyja, ja dhe një ndrim. Richardson Lloyd është faul i Griffin dhe është i pari për të sot. Në kohë që Dukri ndrohet, Richardson Lloyd. E shkëm edhe një pra pam çfarë ndodhi aty në zonë. E para e sakt e Gorez. Ka Stroberi për këton trenerit di për ndryshime në mbrojtë, së dosta me gjatë dhe marrë dhe një Griffin. Që një gogës, e një basi. Këto një basi, të përshme një dhe këtë gogës, në qimi të përton, Jaku, Votra, që në një të rrë që në gjonë me të tabel. Në zdo një Perizier, Shpetari, Gorea, dhe vërtimi, me tabel, nuk ka shkura, në të marrë Lidaj. Një vini që të kërkon Gjilen që t'i darë dhe zbyt blokën. Shpejta një, shkotër, shkotër, janë dhe fëzhuat për dy dhe faul. Shkotër në faul nëse duket
faul nga Lilaj në tabel. Ka një faul në patok, është treti për Lilaj. Sulmi takon Teutës. Zoga, në se periode, 5 personale të uda një. Ari që nëjë Richardson, diferenca me 6.51. Shonare Griffin. Griffin edhe njërë të Gjagojevic, shpejt e Gjokovic. Do basin zonë në mbrojtjen e të rrëtës. Por, asusim pjesë të parë, Gjini poshtë, Pivisa të poshtë me Griffin. Sepse kalon poshtë linjës e tre lojtarëve të mbrojtjes. Dhe ky është gabimi pra i dytë herë e dytë që ndodh po një sot në mbrojtjen e Teutës. Dhe kështu gola ka kaluar në plus 8, 59-51. Kur ka dalë jashtë i takon të njerë Teutës me 8 sekonda kusur në tyre. Ka dhe një gore e Ogden do të kthehet në lojë tek Teutës. Shohim në fund. Strawberry nuk qëron. Djokovic ka bërë tabelë dhe ka faul, ka faul. Shikojmë nga Richardson. Shikojmë vendimin e gjyqtarit. Ja, edhe njëherë shikojmë luftën në tabelë mes së dyve. Po, nga të dy. Nga të dy duket. Një faul i dyfisht. Një faul i dyfisht. Dhe Lidej ka arritur në 4 personale tani. Pra brida të lëshuar nga të gjyre të në njërë tjetën. Dhe kujtëm që për të utën, Richardson është garkuar, është me 4 personale. Por dhe në kraudit dhe Lila është me 4 personale të dy ndrojnë. Edhe Richardson edhe Lila shtu për gollën të edu se nga golli dhe për të utën Bukri. Shikojmë dhe ri. E ka marë Griffin, në moment nervozitëni. Pakën para, ja dhe pasi në gjuan. Nuk ka shmiruar, nga marrë dukri të nga vetë. Ziton tani, Strawberry. Strawberry të një pason me njërë të Ogden. Ogden që e këte me njërë të Gorea. Dhe Jako është Gorea e cili pason të Gjona e që të në tomë për tre. Nuk ka shmiruar, tomë të vetë nga skush, vetëm preket në fund nga dukri. Ka dalë jasë në takon Gogës. 3 minuta nga kjo periodë. Një periodë e cila dhe bën mirë tani dhe trajnerët që kërkuan pushim sepse po tregon pak lodhje se cila nga skuadrat në këtë periudhë të tretë pak është që janë shtuar fallat edhe nervozizmi ja dëgjojmë stolin e Teutës. Edhe këto falla her pasere të kom pak edhe rëni për të gjithë. Dhe të vetë faktin që nuk po shnohë dhe ashtu që në pjesë të parë. Të për e ka Djokovic. Ja ku është Gjagojevic. Dhe kom Basi. Basi tek Kristina Gojevic. Që eftonë edhe njerë me gjithë dhe në fund për Gjagojevic që gjuan për tre, po nuk është. Ka dhe jashtë dhe i takon të utës. Dhe takon të utës. Të duen pikët, ka disa sume që nuk po Arin do të dali të koshi. Ja dhe në strupër. Gjonaj, ja kërkon Dupri. Dhe duhet ashojnë Dupri se të posionuar mirë. Një pasirë nuk i pason. Dhe ja ky faul që është shikojnë vendimin e gjyqtarit. Faul të kikë. Faul të kikë trajnerit të Gogës. Faul të kikë Vujačić. Pra në këtë episod, falli është Jusena Golit dhe ka dy gjëllë të gjire, por ka dhe një fall të kitë për trajnerin e Gogës, Vujačić. Dërko ja Jusena Golit cili po i kërkon në ndërsa sjarim gjyqtarit që e dha këtë fall. Dërko të shojmë gjuhet e në lirë të falli teknik e sakë, pra stoli i Gogës merë fall teknik.
Tani dhe dy gjyëtë lira të personal pra të fallit, të asaj të reqit që ndodhi mes Hussein Agolli dhe Dukris. Dhe vetëm përsëritja mund të na e vërtetoj atë çfarë ndodhi pak më parë mes të dy qendrave. Ndërkohë që Buja siç duket është ende duke protestuar me gjetë. Ja gjuajtja e parë e saktë e Dukris. Ta kërkon ai, po tani besoj kam me lojtar, jo më me gjyqtar. Ja me gjetë dyta e saktë. Saktë uta afrohet. 53 me 6 pikë diferenca. Basti. Në një sena golli. Në Basti. Basti, në të vëndë në rritin. Në Jakos, dhe gëllë të cilë gjuën. Tondari, Ogden. Ogden, i cili dhe përton, jarë pun, gjuë gja. Dikon, jatë një shkullë, si qëfar ndodhe, pak më farë, në tërheqjen e të dy lojtarëve. Këtë pra duhet parë që në fillim sepse ndoshta aty në tërheqje mes të dyve gjyqtari ka qenë më pranë, mund të ketë parë që tërheqja e parë është nga Hussein Agolli drejt duk. Ja në rrët parë. Pesë, Goga në avantaj, jade e dyta. Dhe kështu, dyta dy orde, shkëzë dhe në pejtë një të tre pikëtën një të jenë. Shorë, shorë ka gjyfin. Gjyfin një të pas Gogës, kurët në kërën maj, pasën, të gjyfin, pasën, gjyfin, të tre, të një kështu. Ja vjen, po vjen, po vjen. Gjoko me të gjuan për tre. Strober me një tek duke i cili dhe përton në fund. Ato të hudha me një pik të zhjetë e të zhjetë e të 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 marrë dhe gjithë. Gjoj, basu. Sot të cerë, nuk e Gjokovic. Gjonaj, është të gjithë
shumë për tretë, për gjithari, o, kështë, duhet të, jo, jo, për gjithari. Koshi, besoj që duhet jetë rregull. Koshi, në fakt është për para fallit. Gjyqtari vendosë jo, Koshi nuk është në rregull. Ja, ne do të shkojmë në rregull të shkurtit çfarë ka ndodhur. Ja, ku është? Është Koshi Gjonaj, që më pas ka një fall, një tërheqje aty për tek Thanu. Besoj Koshi është shënuar apo është lërguar të më dorë për para pa, si të qo rezultat nuk të shumë 63-58 20 sekonda të bërën e tre, të bërën e ka Basi. Basi në ekstra zimiri në do Lewis që gjuën për gjithë nuk shiron. Ku shtatë në jadë gjuajtja e Ogden për tre dhe 65-58 dhe zgoga në avantajës të tirim e rimorën tani në fund në pak frymari për ta pasi të uta ju afruat deri në një pik por të dëgjojmë diçka në stolin e kokës. Pas me njërë dhe këpër i zjerë dhe gjuën për tre, sak, tre pikësha që sot sigur kanë mungu, e? Shka mungu të gjagojëri, shka gjerë dhe kate për të gjithë të gjithë. Kështë të ndoshtë të rjosë të zakonisë, dhe mos këpër i zjerë që sot e të gjithë. Aja pikën e 13, po, në zanë që në onë në gjithë të sakë të tre pikësha. Jakos, gjithë, tre zjerë, rajtën të për tre, dhe falë. Për Strasbourg. Një shtyrë të gjyqtari nga Pelizier jep tre gjyqe lira Strasbourg. Shumë Pelizier që një rëndër është aty në fush me duar në kokë po pa protestuar pjesë nuk është dakord, ja të shikojmë në vjerë tu është pjesë ka shkuar me shtyrë sigur në inercijë sigur ka shkuar në trupin e vjetarit edhe kjo është pak e diskutueshme. Shkojmë tani te Goga një diferencë për që nuk është shkuar asë një me 2 shifra po ka fall në lënë pa top ka fall në lënë pa top ashpër ashpër së rëmboja dhe duke fall është të perizirë fall është të perizirë po dhe stojnë vëtërët e të udës të gjyqtari. Fall në lënë pa top dhe i takon Gogës. Thank you.
Griffin Gjua. Jonai. Në gotove të Dukri, Dukri i zinë në fund gjua. Aty poshtë, një dhe në qëronë gjitharë, një pau. Në takon në të udës ku top. 4 në gjithë sekundë. Vetëm nga kësullë, po të shojmë, do të njësë nga via fundore. Gjaktot dhe profesionist për duar dhe në fund me këtë qëtësi ja 50-3 nuk që nuk asë në dhe është tensionuar pak dhe se në përbjet e kranit vjetë dhe nuk vjetë dhe për në sal vjetë tension është në dosta një tension që 8 minuta shikojnë dhe të tru në ka basi. Basi në gjithë të përkon, në në kuda i, në të në hafa dhe sërë të udës në gjithë dhe në nëzitim të një, Ogden, top të ekstrober. Ja, ku të përkon a i, dhe ka, që dhe ka. Në tjetër faul. 2 minuta ka kaluar nga kjo për njohë. Djagojve që ka falë në duke të tre. Në vërë gjithë e vire për stroberi. Duke të rrej nga tabela që më dronë regjia se sa qëmë falë kanë lëtarët kërësorë. Kamë 4 dhe Dukrinë. Dukon që të Voga, është lider me 4, Dukon me 3, janë 4 lëtarët tjefa, të Voga. Shumë fizike, dojë. Një skuadra, e të kanë ndërshetë, e të ndërshetë, e të skuadra, të këqenë, gjithka që farë bëllë të një zonë, pa dhe një një kalion pa ugonëve, 67, 63, goka në kështë kare. Kavani, Gjagojvic, Jadu me zhjeda, e Griffin, nuk ashtë të një, nuk një kamar të nga bërë, me Pelicjeri, Stone, Totanek, Strober, Strawberry, cili Jako dëpërdojnë në fund, me të djatën, nuk shëronë. Këtë nga beri ka marrë i sëra gollit. Ka marrë dhe një Djagojevic. Kërën, Griffin, Jako të pasit. Kërën, pasit. Cilët janë nga kërë personale. Dhe po Djagojevic. Të talë në shëshërinë. Njëzër i bitë pika i sot.
63. Vedu da Niza i trafik Vedja Bojević plus Gjash Zgoga da, praktikisht Djagojević ka shkruar një të tretën e pikve të skuadrës të e i Perizje të vëllë Gjash falë të kik për Perizje falë të kik për protesta. Topi ka dalë jashtë, gjyqtari ka dhënë në pra rivënjë rastore Gogës, për këtë ka protestuar Perizier, do të ketë një gjuhë dhe e lirë, është falli 3 Perizier, ja të shkëm dhe njerë, se si ka ndodhur. Ja, dhe reagimë pas, pak e vërshim dhe është protestuar, shumë dhe njerë, në tej me gjatë, ja gjuhë dhe lirë, Osake Djokovic, 69-73, plus 7 Goga, si një i takon një Gogës. Ja, ja dhe njerë, ta shikojnë momentin. Por, shikojnë, dhe ko që ne përshojnë për sëritur, ka tjetër falë të pli. Ka tjetër falë të pli. Dhe është Kamra për protesta edhe Richardson me falë të pikë dhe del me 5 personale. Gjuaj e lirë dhe një për Djokovic. Kafe, ka basi, jako që të nagoli. Të nagoli, tome dhe Djokovic. Që në fund gjurë, blokore, ka buti. Në tome dhe, këtë në sumi, Perizier. Perizier. Dhe në fund, ka fal, ka fal. Gjurë në gjurë, për Perizier. Para ka shkuar. Realizon për Perizier. Shtu 71-65. Janë absolutisht në dojë të rritës, se diferenca është me vetëm 6 pikë. Janë shka më pak se 6 minuta lojë. O, dhe dhe shkë gjithë shumë lëtarët cilët janë me kadrë personale. O, në komi ka rëshkë të mërgjuar, Gjorët. Dhe i takonë në një Gogës. Dhe në një një fundore. Kogët akon Gogës me 4.10 sekunda, ja përshkon një jetë e Djokovic. Aty poshë, që se në goli? Sak, sak, që se në goli, edhe në kërë të në një një pikë në veda i. 73-65. Kada një Strawberry. Shkëndër, Strawberry, po prethë aty poshë, dukri, por e pasot e Gogëtën. Ogë dhe Riziri dhe përtonë, ja i hapet koridori, një, shënon. Shënon për dukë. Dhe diferencën bete të përpisur të 6 pikëshë. Katën, Basi, Rik Gjifin. Zorën Djagojevic,
Nga gojnë i zdevërtimi. Në fund, gjua në imi të rekore shumë e lartë. E kama Ogden, a rinë pasër të këtë Perizje. Gjitonë Perizje. Dhe vërtonë, në fund, gjua e tja. Dhe Dukri. Në rastë në gjithë së mërë. Të në Dukri të këtë në gjithë të 14. Dhe ja, në imi, 73-69. Me 4 pikë diferenca. Goga Udejsh, është kërkuar pushim 4 minuta 39 sekunda. Nga kreta kimi, pushimi është parë nga Goga. Në për të uta ende asë një putë. Zorën e kuqë, zorën e poshtë poshtë. Sëpse, në dyrë që aty kanë ardhur shumë isë pikëve, por tani do të në dalë e Richardson, diçka mund të shumë, mi gjithë. Ja, të është Griffin. Edhe Dukri, shumë rezikshëm, mbetet aty poshtë. E ka marrë i sëra goli, në cili nuk kapë sigur gjodë. Që që e këtë një ljarë të Gjagojvic. Shonde, Gjagojvic. Dhe, ka një falë, ka një falë. Ka një falë, ka të një një trendë dhe sekundë nga fundi. Shonde, Gjagojvic. Tre veta e rrëthuan. Në në dhe para. Gjagoj vishë në në kodën e një. Shpëndarë, oh, jave zhjitja, e Dukri, jave zhjitja di, ka shërua, në vendë që vëndë kodë shënë me 4 pikë, 75-71, ka marrë një basi, një pak e pak e një vëndë dhe qizive, kadër i Gjagojevic, në një ardi një lejtë, jave në rëndë gjuën për 3, një qëmë, ka marrë gjurë, zhjitonë, Strawberry, Strawberry, qëmoni, shpejtë shumë, Strawberry, gjuën, Basi, dobro da Djokovic për 3 gjuan. Mikshenaj, të marë Gjonaj, 3 minute të finit. Ogden. Shojnë, Ogden. O, pas. Me gjithë Dukri, arim pasoj. 10 sekonda, shojnë, Dukri. Dhe, ka fal. Ka fal. Dhe nësë është i mire, do të tonë të 5 për të. Po, është dilej. Ja dhe një falë. Ja për pjasje. Shtu, dhe në 5 personale Lilaj. Dhe u të stani në fund. Ja shkëm e një. Po, është falë. është falë nga Lilaj. Para zoj Dukri. E para. Siren, a i nuk është në. Me gjithë dhe gjuhet e o, dhe. Kalon në avantaj, 76-75. Kalon në një pika avantaj, në një 3 minuta për. Basi, basi cili shtobë dhe djatë i gjuën,
Nuk ka shruar, top tabel, Basi, Djokovic, Javi, Djagojevic, dhe Bertonaj, dhe në fund për dy, nuk ka shruar, rekomen Stroberi, gjithon për para, Stroberi, pasin për të kopten, në fund, nuk shënon, dhe është Gorea, që ka zëtruar të, dhe se vëllën e shumë të utës, edhe një këtë poshtë dhe faul. E 6 sekonda, Gjusena Gogoj ka falë në kitë të 4. Ka një problem më vetër për Gogën të një. Sepse Lira i dodi në 5. Gjusena Gogoj me 4. E janë 2 minutët dhe fundit. Shoj, Gjusri ka e gjuaj dhe për Lira. Edhe 5. Do të shikojmë vetë tipën. Edhe do të shkojmë edhe 5 minuta në avanturë dhe do të gjithë minuta të kujë. Edhe pojtë, pasi. Griffin. Shkojmë Griffin. Në fund, në garimë të kasoj. Rishtet. Ja, Ogden, depërtimi, oh, foul, shqike, Ryan Ogden, Ryan Ogden, qëfar shpërtimi, shqikoni, qëfar ka bërë, tani në fund, 87-5, të rrugën avantajës në plus 5, me një super shqike nga Ryan Ogden, që i ka dhenë të avantajë kësë grind, në këtë punë në sunë, në 2-3 sekonda, një pasimi të kryz, orde është për tëmë për para, 1.26 sekonda, kronometer, të gjërëm storin. Në sunë, pak më pare, humbi topin një pasim të Griffin. Arru dhe që pojë, kuen të piqe, po të pasi, pasi të përton, për dy aji, Martani, Stroberi. Stroberi. Ja ndërko, kërkon Duklin. Gjonaj. Gjonaj që duaj të sërish mirë tani në punë që duaj. Dukri. Dhe gjithari thot është hapa. është hapa thot gjithari. I takon Gogës. Numër e 16 sekonda. Ja, shikone dhe njerë dhe përdimin e ti. Po është hapa. Tani i takon Gogës. Pas të njësët. Duhet një to, duhet një to. Duhet një gjuhet një të përdojnë. Pas të kranë, një gjuhet dhe dre. Veshëna, veshëna. 80, 78. 1.3 sekonda nga fundi. 80, 78. Të rruga në avantaj. E katëri, Stroberi, nuk viziton, se që duhet që të bjegi kohë. Stroberi. Shikojmë, Stroberi, që po përbi që ta luaj vetë, në fund, gjuhën për dy. Nuk ka shtu, aty më ta bejnë. Dhe ja, e zotron, kanoj fundit, kanoj me. Ka sunit e një goga, 30, 20 tonë nga fundit. Djokovic, nuk vizitonaj, Djokovic, po vonë të vërtoj. Gjuaj dhe bje për Djokovic, ta shukën falin. Se që tani ka shumë rëndësi këto që vërshëllejnë tani në fund. Ndërko, Gorea ka shërtuar falë dhe del me 5 personale. Peri Zjerë shërtuar dhe dojë. 26 sekonda nga fundi. E Uta Milatovic kërkon të shimë nasë gjuaj dhe. Shukën nësë të fajë sonë. Nuk shumë, asë në gjithë.
Shqipëria, po topin. Se në fundi i ka dhënë shumë të rritë gogës. 20 sekonda, Bjagojevic. Kërkon në i Senegalin që të bëjt blok jarë. Në rritë të tuaj një me një. Në fund, gjuar, për tre, blokohet. Blokohet, ama Perizier. Perizier, ja, Stroberi. Kalon për para. O, shkarton fal. Shkarton fal. 8 sekonda. Shkarton fal. I jep gjuar e gjira që të ndajt e kronometri. Ja, Stroberi të regot inteligent, se të shekon dhe nuk nëziton që të shkoj drejt koshit. Duhet thjesht djegi sekonda dhe kështu bën. A i tani ka 2 gjuar e gjira. Në pas ka 5 sekonda, po Boga nuk ka pushim. 3.4.7.8. Ka Boga nuk ka pushim, që gjithë do të njësët me një sabot zotërë të bëtabet. Një po, kjo gjuetje, nda në gjithë shka. Stroberi mund të qërë në plus 4. Dhe qërë, 3.2.7.8. Ka ndrinë tani, Stroberi, Strasgjini, Joj, dhe ullet Bjagojevic. Basi, 6 sekonda, Basi fiton për 2, shënonaj, 2 sekonda, 2.8 sekonda, Kauta me pushim, Kauta me pushim, Miljatovic me pushim, për to 2.8 sekonda, sepse gjithka në ndodhë, gjithka në ndodhë, mund të mbisim topin, pasin e sipër, në këto 2.8 sekonda dhe gjithka mund ndodhë, që që a i merë pushim. Ja të digjojmë stonje të udës. Pasim të njërë dhe të më subjuntovim, kjo është më rëndësishpja. Shrojmë të një Gjonaj, ka marrë topin nga Vian Sore. 1.8 sekonda. Shrojmë të një Oken, ka marrë Stroberi, Kukri dhe Falka. 1.6 sekonda. 1.6 sekonda. Por, e që tash, shpardoj që të ndote dhe si një të umbit të dyra, Goga nuk ka pushim. Për 1.6 sekonda duhet nga koshin kosh, gjë që shumë e vështirë. Shukon nga një dukri, gjuhet e të gjitha. Të parën, shumë të përën 22 fitëve veta i. Shumë të dhe tre me 30, të uta u dhejt. Shukon nga dhe dhita. 4 plus, të uta, 26 sekonda. Djokovic e herë të top drejt koshit. Të uta, e fiton të ndeshë. Kemë nga 4.5. Duke përgjysur vetëm në 3 minutët e fundin. Dhe duke marë u dheqen e serisë së finaleve. 2-1 për Ballgogët. Uta shmesh vetëm.